Vetëm Ukrainën e kemi mundur në ndeshjen direkte, pritet për tu parë përballja me Çekin, pra fillojnë llogaritë dhe me 6 pikë në xhep jemi goxha mirë. Por çfarë rrezikojmë nëse barazojmë sot, se humbja pastaj dihet? 6 pikë do të na ngjisni në vendin e parë. 1 pikë do të ishte mund të themi e mjaftueshme ose e kënaqshme nëse do të flasim me këmbë në tokë, të jemi realistë në atë çka po diskutojmë. Nëse do të flasim për dëshirën dhe për objektivin, pa dyshim mbetet fitoria dhe një nga pikat më pozitive mund të themi dhe ajo çka e dallon trajnerin Silvinho thuajse në të gjitha konferencat, në të gjitha deklaratat të shpikërisht kjo që kërkon 3 pikët edhe ndaj Gjorgjisë. Çfarë rrezikojmë ne në rast parasimi? Ka ende ndeshje. Kjo është përballja e dytë në grup. Janë edhe 4 të tjera pasaj. Kujtojmë që Çekia është kundështari ynë i radhës. Më pas do duhet që të bëjmë edhe nga një xhiro, duke pritur 2 skuadra në shtëpi, që më pas do duhet presim Çekin dhe Ukrainën në shtëpi dhe do të duhet të shkojmë më pas Gjorgjisë që e presim në këto momente. Pra 6 përballje në total, kjo është e dyta. Kujtojmë që vendi i parë ngjitet më një herë, arrin të siguroj atë kalim në Ligën A dhe mos harrojmë që nëpërmjet Nations League apo Ligës së Kombeve është një mundësi për tu kualifikuar në kampionatin botëror, por ka ende shumë procedura deri atëherë. E qartë. Le të bëjmë një panoramë me kamerën. Enrico, të lutem nëse është e mundur të shikojmë atmosferën e tifozëve, ndërkohë që unë jap një informacion lidhje me Gjorgjinë që nuk është në fakt një rival shumë i thjeshtë, sepse në 13 përballje që ne kemi patur me Gjorgjinë gjithë ndeshjeve që ka pasur kombëtaria jonë, ne kemi 3 fitore, kemi 7 humbje në Mosgaboj dhe 7 fitore kanë qenë për Gjorgjinë, 3 takime kanë përfunduar në barazim, pra duket se nuk është ai rivali i lehtë dhe thjesht me një mobilizim do të mundeshim që ta mundnim, ndërkohë që jemi me pamje të drejtë për drejta nga ambjentet e jashtme të Air Albania Stadium, pra stadiumit Air Albania këtu në Tiranë, ku në orën 20:45 do të nisë dhe përballja me Gjorgjinë. Një ndeshje që vjen kjo vetëm pak ditë mbas përballjes që patëm me Ukrainën në Prag, atje ku fituam 3 pikë me një përmbysje rezultati 2-1, pritet dhe sot një fitore për të vulosur një rezultat me 6 pikë, çka do të jepte një konfidencë ekipit shqiptar për të qenë në krye të grupit. Shohim një vëmendje shumë të madhe, tifozëria natyrisht që është e jashtëzakonshme, stadiumi do të jetë plot, kanë ardhur qytetarë natyrisht nga Shqipëria, por ndoshta edhe turistë të cilët ndodhen këtu për të ndjekur këtë ndeshje, aq më tepër që jemi në një kombëtar e cila dhuron rezultat, por dhuron shumë emocion dhe natyrisht që dhuron edhe spektakël në përballje të kësaj natyre. Forcat masat e sigurisë natyrisht që janë të larta, ne pam pak më parë edhe të vizualizuar rrugët në të cilat ishin të bllokuara dhe janë vendosur kordonët e policisë për të siguruar dhe mbarvajtjen e kësaj ndeshje mjaft të rëndësishme për kombëtaren ton, një ndeshje që pritet me mjaft interes dhe e cila do të nisë në orën 20:45, ka nisur dhe përpunimi i tifozëve për të kaluar kordonët e policisë, natyrisht që rregullat janë të qarta, që çfarë pajisjesh nuk duhet të merren me vete në ambientet e stadiumit, i cili ditën e sotme do të jetë plot, duke qenë ajo që thuhet zakonisht në raste të tilla që lojtari i 12 në fushë do të jetë tifozeria kuqezi, që asnjëherë këto kohë nuk e ka lënë asnjëherë pra ekipin kombëtar, sepse edhe ky i fundit na ka dhuruar rezultat, emocion dhe një paraqitje tet dinjitoze. Vim nga Evropiani, ku kemi dalë me rezultat shumë të mirë, me emocione shumë të mira, në përballje të mëdha me ekipet të mëdhaja, ndoshta më të mëdhat e epokës dhe të kohës të këtyre viteve, por Shqipëria përballë tyre ka qenë një ekip as pak vulnerabël, por një ekip dinjitoz me potencial dhe i rrezikshëm. Mirë, Enrico, në qoftë se më dëgjon, një atmosferë e fundit si është atje, kanë filluar, do të thënë, vazhdon hyrja e tifozëve deri kur do të vazhdojë dhe kur pritet që të dalin ekipet në fushë për të bërë atë nxemjen e famshme pastaj.